Erion Pelivani dyshoj se përdhunon të vazhdimi që në moshe nëndë vjeqare, vajzën e bashkëshortit të motrës të ti. Madje si kurse vetë vajza ka të reguar, 33 vjeqare kishte filmuar moment të abuzimit dhe kërcenon dhe së të të bënd të publike. Emitra i Rofeu së fundit të atit Fatmir të Lalarit, këj i fundit i tronditur nga deklaratet e vajzës, organizoj planin për vrasin e Pelivanit. Pas i bleu armën e thirin e një zonë periferike në volosit në Greqi dhe ekzekutoj, pas kërimit uve dorzua dhe Rofeu gjithshka në polici. Erion për Livani dhe Fatmir të Lalari janë ka Puliqani dhe prej vide shqithoni në shtetin fshinj. Ndërko, përgori e volosi të marje në mbrojtë të vajzës 18 vjeqare, të të vjeqare, ta autorit të vrasis. Ajo do të dërgohet për ekspertis mjë koligjore, cila pritë të, të konfirmojt dhe alibina autorit, lidur me ekzekutimin Erion për Livanit.